Të gjithë ata që kam dashur më kanë tradhëtuar. Postimi i prekës i Morena Tarakut. Krahas postimeve provokuese dhe gjërave luksoze që ndan me fansat në Instagram, Morena Taraku shpeshherë mundohet të tregoj një anë tjetër të saj. Modelja her pas here tregon që është e ngjeshme dhe përballet me sfida të shumta si çdo njeri tjetër. Të njëjtën gjë e ka bërë edhe së fundmi, teksa ka bërë një postim të gjatë në Insta Story, ku shihet e përlotur, ndërsa përcjell disa porosi. Ishmisi dhe këngëtarja shihet me lotë në sy, ndërsa thot se në jetë është zhgënjur nga të gjithë personat që ka dashur. Ndërkohë kujtojmë që së fundmi Morena i doli në mbrojtje këngëtares Filloret Araçi, Fifi, e cila vazhdimisht është komentuar për gjendjen e saj emocionale, duke thënë se e kupton plotësisht dhe se edhe artistët qajnë dhe hidhërohen. Më poshtë, shkrimi i plot i Morena Tarakut. Si mund ta quajmë veten njëri, kur përball vetes ke një përpindësh që të degeneron dhe të shtyn të bësh vetëm gjëra të liga? Po ndaj me juve këtë postim sepse nuk je e vetmja apo i vetmi që lëndohesh dhe thyhesh në përvalet e jetës. Thjesht mos beso askënd, as ata që betohen në kokën tënde. Shpesh gjej veten duke pyetur pse njerëzit jetojnë për të zhgënjur dikë dhe përgjigjen e vetme që e gjej është se brenda tyre ka një zemër të ligë dhe asgjë më shumë. Kam respektuar e dashur aq shumë njerëz në këtë botë dhe të gjithë ata që kam dashur e respektuar më kanë tradhëtuar në mënyra të ndryshme. Sepse njerëzit respektin dhe dashurinë e sinqertë e marrin për dobësi. Sot po postoj këtë story për të treguar se jeta është njësoj për të gjithë. Nuk do të thotë se unë jetoj në një botë tjetër e me njerëz të planetit tjetër. Njësoj si ju, të gjithë kalojnë nëpër çdo fazë të jetës. Thjesht u mërzita dhe desha të ndaj me ju. Mos beso dhe mos jep asgjë nga vetja. Duaje veten më shumë se gjithçka sepse është e vetmja që jeton për ty. Kam parë një plak një herë në jetë dhe më tha se qenë ke shumë e lumtur, por mos mendo se bota është kaq e bukur. Do të përplasesh me qindra herë në për tokë dhe prap duhet të ngrihesh sikur nuk ka ndodhur gjë. Duaje Zotin dhe familjen, veten dhe shoqërinë e afërt. Mendoj që pas çdo të keqeje ose të mire, është dikush lart neve që quhet Zot, ai që na mallkon dhe na uron. Mos fal, sepse njerëzit që të duan nuk të lëndojnë.